Sedra Kuksianit, ë? Ta gjeta, ë? Na gjetën. Dhe ti the që s'është për mua jo, kjo. S'është për mua kjo, thashë, se thashë të marrë këtë ide që këta që fshatë ditë të të më shajë lokët ke mua. O sa e bukur kjo. Do ti vendose që unë me ruse? Ja. Tani mos e thoj që s'pëlqyer ruset jo, jo, vajzat aty. Jo, jo, shiko. Ruset, vajzat ruse, me thënë si ishin? Ishin një dimë të hapura, të çiltura, të emancipuara. Ato që vinë se neve kishim lidhje me fakultetin e filologjikut të gjuhës ruse të universitetit. Po? Dhe kishit Po, marrëdhënie normale. Unë për shembull kam shkoja në të gjitha di mbrëmjet e më e vallëzuar. Shkojmë mbrëmje. Shkojmë mbrëmje. Ke vallëzuar me ruse? Kam vallëzuar, kam biseduar, po bisedat e në atë kohë, zoti Roland, nuk kanë qenë këto që themi neve, o sa të dua, o plasa një për ty. Po, jo, po çfarë ishin? Çiko për shembull, neve thoshë, ata thoshë për shembull, çfarë filmi ti ke parë? Çfarë libri ke lexuar? Çfarë ditë, çfarë ditë bësh? Përveç të mësimeve, ah. ti bishe di në një vegli muzikora, ah. merresh di me sport, me sporta, çfarë teatri di ke parë, çfarë çfarë njohje di ke po, për një Vajzat ruse pse binin dashuri me djemtë shqiptar? Po binin se shiko, neve si racë, ne jemi racë shumë e pashme. Si racë. Me thënë drejt, çik për diskutuar është kjo, se kështu thoshim ne dhe kur në 90 u hap Shqipëria, jo vetëm që nuk ishim racë e pamshme. Jo, e pashme dhe më thëmë fizikisht. Po mirë, pra tani mos ta bëjmë veten tani. Unë flas për 90-ën kur u hapën, kuptova që nuk ishim dhe aq të bukur sa mendonim. Ne rusët kështu na thoshin. Kështu thoshin, ë? Kështu thoshin. Kishe ndonjë shok që u lidh me ruse? Ne kemi patur gjatë kohës që kam studiuar studentët shqiptarë atje, rreth 11 vjet. Po? E, janë martuar tre. Tre? Po, tre. I mbajtën rusët këtu? I mbajtën rusët këtu dhe që tre di përfunduan keq. Ah, Po. Si përfunduan? Po përfunduan ku që keq di bë i arrestuan. Me gjithë gratë. Me gjithë gratë, ha? Po. Oficerat? Oficerat. Ose pilota. Kjo. Pilot, ha? Po. Shokët e tu? Po, jo, shokët e mi, njëri ka qenë... Po, i një e do. Po, jo, një, shokët e mi, tamam, shokët e mi. Po, njëri... Ti vetë e vuajte, e të vinte keq? Po, dhe mos do të, po, kishim një shok në pastaj di, se neve njihnim edhe di gratë, gratë e tyre, se kishim biseduar, kishim qenë në shtëpi, kishim marrëdhënie me ta. Tani, për ta mbyllur këtë, një nga ato që thoshin pedagogët tanë atëherë ishte që kjo ky lëshimi ndaj djemve shqiptarë ishte edhe për faktin që 25 milion rus ishin vrarë gjatë luftës po. botërore dhe vajza dhe gra ruse ishin ishin tamam ishin në disproporcion me meshkujt. Në regjistrimin e vitit 1959 po? kanë dalë 32 milion femra më shumë se sa meshkuj. Ua! Në Bashkimin Sovjetik. Bashkimin Sovjetik, sipas gazetës. Në vitin 1959. Në 59-ën? Po. Do të thënë 32 milion? Po, femra më shumë se sa meshkuj. Femra më shumë se sa meshkuj, po, Si mos dhënave që jepte shtypi... Po s'pas kanë pasur faj ato, zoti Koci. Po dhe një propaganda ruse i rusëve ishte që të bëni me di me sa duket donin që të futeshin sa më thellë në Shqipëri, dhe më them unë. Ishte edhe kjo, ë? Edhe më them unë se nëse na thoshin edhe neve që nuk pranonim, thoshte ja merr zgjidhni cilin doni juve, ja zgjidhni. Po thoshin ty, ë? Zgjidh, ë? Po jo zgjidhni me radhë, mua e tjetër. Po pse çfarë ishin ato? Dele ishin ato do zgjidhje tjetër. E, po, aq, pastaj dhe kur i ja di s'ke shumë mend për të menduar, Po ti e ti e fortë se si nuk je tunduar, ë? E fortë di me sa duket e di nga ajo që unë mendoj që Prejardhja e fshatare duket pas. Ata të tjerët ishin qytetarë tani, mos e thuaj këtë tani. Jo, jo, po them unë po them për vetë të se shiko. Ti thua për vetë të po, edhe ata nuk ishin qytetarë tani, se jo, jo, në 57 tani, ç'a ishin po, ata? Shiko, e vlerëson dhe jetën më shumë them unë, me ai që ka vujtur. Ai që ai që nuk ka patur shumë dikë, do të që është veshur di dobët, nuk është veshur di shumë mirë. Nuk ka patur të hajë di gjithmonë tre herë di ditë di ushqimin që ke dashur për të hëngër. Edhe kështu që ai pastaj e njeh veten më mirë dhe i bën më shumë një shërbim jetës për të qenë për të qenë në rregull pastaj kur të rritet. Tani këta personalitete që u bën më vonë si Dritëro Agolli, Ismail Kadare, po edhe personalitete të tjera dashuruan vajza ruse. Ti di një ndonjë nga këta historitë e këtyre? Jo, unë njohur për atë kohë, unë as Kadaren, as Dritaron, si emër nuk ka. Ke dhe një foto me po, djali. Djali me shok Kadaren. Nuk ke koinciduar atëherë me ndonjë personalitet kur ke studiuar jo, ti ta kesh jo? Po, këta ishin një student atëherë. Unë, un, neve në 58 kemi kaluar pushimet në, në, në Leningrad. Në Leningrad? Në Leningrad, po. Dhe atje vajta te, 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 te universiteti i, i, i gjuhë letërsisë. Po? Për të parë dhe, dhe, dhe isha një kurioz, për shembull të shih një tekstet shkollore, tekstet të jepshin të mësim atje, po? se a shkruajnë gjë për Shqipërinë apo jo. Shkruanin? Jo, vetëm vetëm pak kohë ishte ishte për për Gjergj Fishtën. Për Gjergj Fishtën? Po, po, aty kam shumë. E ke njohur Gjergj Fishtën aty? Aty kam shumë për parë emrin Gjergj Fishtës unë, se se kisha hyrë gjimnazin.